Unë jam Flamur Shale nga firma Focus Strategi GmbH në Lucern dhe jap mësim online në matematik. Jem të si përfaqja i 5-a. Këto si përfaqet ma herët i kem ndërtuar, do të thotë në gjithë dërë në këtë formë se i kem kërku mas parjar 2 pika orientuese edhe i kem pa këto në boshtën x dhe y. Një gjem mas parjar pikën referuese e cila është ta me nalëcin këto në këtë rast e i 5-shë me nalëcin në 10. A, du të me kuptu, e 5-shi edhe 10-shi jënë thjeshta, jënë dhe të e 4-shi edhe 8-shi, kjo është më shumë, kjo është rastësi, nuk është se ka ndo një lidhje atë emërimi, a, mund dhe me thjerë e, a, e, b, e, c, e, d, e, f, ose mund më jepë dhe tjera emë, a, dhe s'ka asë një lidhje njënë me tjetërën, a, mund mësë. Shpresoj se nuk ka aty keq kuptime sa i përket kësaj, por a nëse shep. Nëse përcjell playlistin e kupton se nuk ka kurfar. Aty nuk ka asnjë një s'ka kuptim ajo, a? Do të thon. Fillojmë me vektor pozitën 0 0 0, a? Ja shtojmë vektor drejtimin s, a 10 10 0, a? Do të thonë me drejtimin 10 10 0. Plus t me drejtimin 0 dhe 10. 0 dhe 10. Në hapin e parë, kjo është vetëm për skicën tonë. Në fakt, në nga kjo mundëm direkt me nxjerr vektor normalin. Po shkojmë e kështu. Po nxjerrim vektor normalin, dhe të thëtë, e kemë këtu një sipërfaqe, dikon kështu, nuk po e di si me vizatu. Dhe tash, po thojmë, po supozojmë si di, dhe nxjerrim këtu vektor normalin, direkt, dhe nga kjo nxjerrim pastaj, këtë farë formën e koordinatave të si përfaqës tonë të rafsht e 5, a, b, a, x, b, jo plus, po a, x, b është vektor normalja, është thjesht vektor produktin nga dy vektor drejtimit a dhe b. Ky është vektori a, ky është vektori b. Dhe e shkruajmë këtu herë. 10, 10, 0, x, 0, 10, 10. Linjën e parë njërojmë, shkojmë të e dyta dhe në këto 10, herë 10. 10 herë 10, minus 0 herë 10. Në linjën e dyta njërojmë të dytën, shkojmë të e treta. Kemi 0 herë 0, minus 10 herë 10. A, është kjo korekt? Po, në shpresoj. Shkojmë të linja e tretë, e injurojmë tretën, gjitëm në atë e parja. Dhe, kemë atë 10 herë 10, minus 0 herë 0. Dhe kjo rezultat në altë, 100, 10 herë 10. Pastaj, minus 100, dhe në fund edhe 100. Me tira fjallë, 1, minus 1, 1. Po merë pak tjetër formë, kjo farë si përfaqja jonë, rafsht, po e shojmë se da diçka këto po ndodhë. Diçka ka ndodhë, rej, nuk e kemi mozë si zakonisht edhe x-in me minus 1, por vetëm y-in. Pse është kjo? Dhe me mënu shkurtimisht, a është diçka korekt, dhe me thonë në boshtën x e kemi vektor drejtimin 10x, y është 0, z është 10, këtë është shkabimi. Jo 10, 10, 0, po 10, 0, 10. Dhe të boshti, 0, 10, 10, dhe më thonë 0x, y, z, kjo është korekt, dhe më thonë, është një gabimi që më ka ndodhë këtë, 10, 0, 10. E pra nxjerrim edhe njëherë vektor produktin. E injurojmë linjën e parë, shkojmë te e dyta. Dhe shkruaj këtë 0 herë 10, minus 10 herë 10. 0 herë 10, minus 10 herë 10. Pastaj, në linjën e dytë e injurojmë te e dytë, shkojmë te e treta, 10 herë 0, minus 10 herë 10. Dhe të linja e tretë e kemi 10 herë 10.
minus 0 herë 0, dhe kjo rezulton në minus 100, minus 100, plus 100, e bro. Kim këtu minus 1, minus 1, 1. Kjo është vektor normalja, do të thot me përmbajtjen me koeficientet ABC, dhe tani plëcojmë këtu në AX plus BY plus CZ, CZ plus D barazi me 0, dhe kjo është minus 1x, apo minus x, minus y, plus z, plus d, barazi 0. Dhe në zavendësujmë d-hin me disa koordinata, si për shemull, dhe 0, 10, dhe i kemë këtu, 10, më thë minus 10, minus 0, plus 10, plus d, barazi 0, dhe kjo rezulton në 0, plus d, barazi 0, apo thjesht d, barazi 0. Me tjera fjallë shkruajmë konat, minus x, minus y, plus z. Thjeshta plus z, barazi 0. Ne, do më thonë po, reduktohet kësa radhe prej, minus, prej plus 1.25, z në z. Po dojmë dhe të skica këto me vizatun njërë. A, të pasër, dhe të thëtë, a si mundu me gjetë këtu një pikë, pikën këtu se gjindet mi x dhe y dhe 10, ha? Për shembull, po dojmë me gjetë këtu pikën me koordinata 10, 10, ha? Dhe sa është këtu z? Ne mundu me nxjerrë edhe nga forma e koordinatave, ha? E shkruajmë thjesht minus 10, minus 10, ha? Plus z barazi 0, dhe kjo rezulton në minus 20 plus z barazi 0, apo z barazi 20, dhe më thonë, pika z është 20. Kjo është për me nxjerrë do thotë atë pikë apo koordinatat e asaj pike nga forma e koordinatave. Për tjetër çështë mundem thjesht këtu me nxjerr shumën nga këto dy vektor drejtimet, a i kem këtu 10 0 10 plus 0 10 10 rezulton në 10 10 20, a apo të njëjta konat. Kuzhin, ku është 10 10 20? A këtu shkojmë edhe katër rrobë përpjetni 2 3 4 sepse patëm këtu 16. Shpëdojmë konën 20. Dhe me këtë video apo e përfundoj në fakt këtë farsërinë nga E0 deri në E5, me të cilën përpjeca është në mënyrë diagonale, në kuptimin se nga brenda kornizës të boshtit x dhe y. Këtu është E5.